Rikthehemi edhe një në studio të ndëruar shikues, si që kam thënë edhe në hyrje të programit, kemi këtu në Kosovë këto ditë një ekspert jashtëzakonisht të njohur në gjithë botën, një ekspert të marketingut dhe teknologjisë informative. Ai po qëndron për një konferencë, por kur shikon biografinë e tij është shumë çudi si ka gjetur kohë për të ardhur në Kosovë, duke pas parasysh angazhimet e shumta dhe punët e shumta që i bën në pothuajse vendet më të zhvilluara, më të fuqishme të botës. Është Peter Corbett që e kemi në studio. Mengjesit si mirë. Good morning. Welcome. Good to be here. Pra, shfrytëzuam rastin që ta sjellim edhe ne në studio, sepse normalisht është kënaqësi, është nder për të diskutuar me këtë të ftuar, por është jashtëzakonisht aktual edhe shfrytëzimi i teknologjisë moderne për të bërë, si më thonë, edhe marketing, që është i lirë, por vetëm se duhet ta dimë se si ta shfrytëzojmë, apo jo. E kemi edhe besimin këtu, besim kokollari që na ndihmon me përkthimin. Besim, po e pyesim Mysafirin si gjeti kohë për të ardhur në Kosovë, duke pas parasysh që thash gjithë ato angazhime, e më vonë edhe do ta njohim pak a shumë edhe për shikuesit tanë. Given a lot of work that you do in the US, how did you find time to come to Kosovo? Well, thankfully, I have a really talented team. So my management team, I think, runs the show day to day in Washington, D.C., where the company is based. And I spend a lot of time in New York and around the world, sharing mostly with young people about the possibilities for entrepreneurship in the marketing and technology space. So I owe it to my team that I'm able to be here this week in Kosovo. Kjo fal kryesisht të ekipit talentuar që që punon për mua, atje ekipi menaxherëve që punojnë në kompaninë time, i kryen gjitha punë, kështu që më del më kohë që jo vetëm të qëndroj në Washington DC, ku është edhe kompania ime vendosur selia e saj, po edhe në New York, në gjithë botën, dhe bashkëbisedoj me të rinj për të zbuluar përvojat e tyre dhe që të merren me ndërmarrësi. Pra është përveç ekspert edhe një menaxher i mirë që di të ndajë punët mirë për ekipin e tij, apo jo. Do të ta njehim pak më shumë, besim. Të flasim për përvojën e tij, për eksperiencën e tij, sepse kompania në cilën është i angazhuar bën reklama, bën punë për si thon kompanitë pothuajse më të fuqishme të botës, apo jo, që i njohim edhe ne shumë mirë. A na thot pak a shumë se për cilat kompani punon? Our audience would like to know you a little bit more, given that your company does marketing for probably the most renowned companies in the world. So can you tell us a little bit about your experience, about your company? Sure. Well, I have maybe a typical origin story for the company. I got fired from a job, and I had to make a living somehow. And thankfully, in that first year, I was able to do design and programming for customers. And then over the past 9 years, we've worked with 20 of the largest companies in the world. These are people like General Electric, Coca-Cola, Volkswagen, Anheuser-Busch, folks like that need help with really creative marketing campaigns and really smart technology implementations. And I think the reason I've been able to build this company has been purely through what we call hustle in America, like that hard work, that feeling that you're never going to quit. And if you were to quit, that's when failure really happens. So not being afraid of failure, just having to push forward every single day, no matter what. Unë kam një tregim rrëfim personal tipik, sa përket fillimit të kompanisë, për arsye se kur kam qenë i ri më kanë pushuar për punës dhe evitas që të gjej një mënyrë të jetesës. Dhe në vitin e parë gjithkohon kam dizajnuar dhe kam programuar, ndërsa brenda 9 vjetëve kemi arritur, kur e kam filluar atë kompaninë, brenda 9 vjetëve kemi filluar që të punoj me kompanitë me renome më të mëdha në botë, si që është General Electric, ose Coca-Cola, ose Volkswagen e të tjera. Pra, të cilat kanë pas nevojë për nevojë të marketingut dhe kanë qenë njerëz mjaft të talentuar. Pra, kemi kaluar në atë procedurë që ne në Amerikë quajmë vështirësi e vërtet. Pra, kam kaluar në ato vështirësi dhe kur sa kam lënë punën gjithmonë kam përpjekur, nuk do të frigohem nga dështimi, por nuk do të dështojmë, nuk do të ndalim edhe të mos bëjmë asgjë. Historia juaj është pak a shumë edhe shumë njerëz të tjerë që ne e njohim duke nisur nga Steve Jobs e të tjerët, apo jo, që kështu pak a shumë e ka nisur. Po ja bëj një pyetje Peterit, a i është falendërues ose a i është falendëruar ndonjëherë atij që e ka përjashtuar nga puna? So your experience is like many other people that start like Steve Jobs, sure. But I would like to ask you, are you thankful to the person that fired you? Yeah, I am. That was the best thing that ever happened to me, to be honest. But I turned that moment of being fired into real motivation. I wasn't happy about being fired, and so it just
kind of drove me irrationally for years. I wanted to beat that company then. They were my competitor at that point. So I think it's important to take, if you have a setback, something bad happens, you have to turn that into positive fuel to move forward. Po, ajo ka qenë gjëja më e mirë që më ka ndodhur, ndërsa mua nuk ka qenë moment I lumtur, por do ta gjeni atë momentin që ta ktheni atë moment mos kënaqësisë në diçka të mirë, në diçka inspiruese. Dhe kam bërë gjithçka që ta mund atë kompani që më ka përjashtuar mua nga puna. Amerika është vend I mundësive, por vend I vështirë, apo jo vend I vështirë për të jetuar edhe për ta gjetur veten, sido që si më thon, njihet edhe si vendi që të hap rrugë edhe është vend I mundësive. E tha edhe vet që është vështirë edhe duhet të punosh shumë për të arritur. Çka e bën diferencën te kompania E Peterit për shembull, ose çka duhet bëjë një njeri në një vend aq të madh aq të zhvilluar për ta bërë diferencën dhe për të marrë punë të tilla nga kompani që janë kaq të mëdha, kaq të fuqishme. So you mentioned that America, we know that it is a big opportunity country that gives opportunity to a lot of people. But what does it make a difference for your company to stand out from other companies and get work to do for other companies? It's crucial. We don't have a lot of money to market ourselves, and so we have to use our own work to speak for itself. So when we create a project, for example, yesterday we launched an artificial intelligence application for the Washington Capitals, which is the hockey team in Washington, D.C. And because it was such an innovative approach, of course the Washington Post wrote about it. So the work that we do has to speak for itself. While we're 85 employees and a $15 million plus revenue generating business, we don't have all the money in the world to market ourselves. The work has to speak for itself. Nuk kemi shumë para që të bëjmë marketing vetvetes, mirë po bëjmë punën e mirë dhe pastaj puna flet mjaft shumë për ne. Për shembull, dje kemi lancuar një aplikacion të inteligjencës artificiale për një ekip të hokejit Washington Capitals në Shtetet e Bashkuara dhe natyrisht Washington Post do të ka shkruar për ne dhe në këtë mënyrë të tjerë ta njohin punën përmes punës së mirë që e bëjmë. And I'll say I was at the Pristina Hackerspace doing workshops earlier this week, as well as at Universium, and I said that doing great work is the first step. If you focus on doing great work, people will talk about you, and then they'll seek you out, they'll hire you, they'll pay you, and then your business will grow. So start with great work. That's usually the solution to all the problems of growing a business. Duke bërë punë të mirë për arsye se dje kam qenë në Pristina Hackerspace, pastaj edhe në kolegjin Universium kur kemi folur dhe kam folur me të rinjtë atje që ju kam thënë gjëja e parë që do të bëni është të bëni një punë të mirë, pastaj të tjerë që ju shohin, ju punësojnë dhe paguajnë para për t'ju marrë juve si ekspert ose në punë. Po, sepse në këtë nivel ku jeni ju është shumë e lehtë tash, por për ta nisur është shumë e vështirë, apo jo? Dhe prandaj kisha si çfarë duhet bësh që të dallohesh nga të tjerë, të ofrosh diçka që të tjerë mbase nuk e ofrojnë në momentin kur askush nuk njeh. Edhe në Amerikë, edhe në cilin të vend qoftë, se është kjo praktikë që aplikohet gjithandej. Probably it's easier now for you, but how difficult was it at the beginning? So what makes that difference? Yeah. We would like to know a little bit. The beginning is obviously the hardest, but from the very beginning, I used the web, I used the internet to get the word out about what we were doing. So even in the first year, when I was the only employee, I had no one else to work with, when I'd create a project, I'd post it to our website, and then I'd promote it in Facebook and Twitter, and someone would invariably see it and then say, that's great work, I'd love to hire you to do our next project. So just using the internet to get the word out about what you do is crucial. And thankfully I know a little bit about how to use the internet to market things. Pra, vitit parë ka qenë, fillimi ka qenë natyrisht shumë I vështirë, mirë po unë gjithë punën që e kam bërë pastaj kam postuar në website dhe pastaj e kam promovuar përmes Facebookut edhe Twitter. Kjo ka qenë thotë mënyra më e mirë kur tjerët pastaj e kanë parë punën time dhe kanë thënë sa mirë që qenë ka ky lloj produkti ose shërbimi, pse mos ta marrim ta punësojmë Peter që të bëj diçka edhe për ne. Pra është për fat mirë timin, thotë edhe di pak a shumë për internetin dhe si ta shfrytëzoj atë. Dhe kjo ka qenë thotë një pikë mjaft e rëndësishme punës time. I'll say that's really only half of the equation, though. I do actually like people in the real world, not just the internet. And so in the early years, I hosted really big events where thousands of people would come to talk about technology or entrepreneurship or marketing. It
We created a festival that ended up having over 12,000 people attend. And so when you convene 12,000 people, they start to talk about who you are and what you do, and often there is a customer there that meets you and says, we'd love to hire you. Pra ajo që ata ka disa gjysma e vërtetës për arsye se unë mua më pëlqen njerëz, shtrimi njerëz, për shembull për disa vite kemi organizuar festivale të mëdha që janë kthyer në festivale ku janë ofruar rreth 12,000 persona të fufës IT-s, marketingut, dhe natyrisht kur të kemi një grumbull të 12,000 persona, ata flasin edhe për ju dhe mund ndodhë që të ketë edhe një konsumator atje që është interesuar në punën e juaj. Globalizimi tashmë ka bërë të vetën, apo jo, dhe është gjithçka shumë e thjeshtë. Asë një i ri nga Kosova mund të punoj për një kompani në Amerikë ose në kudo qoftë ai vend. Do të thonë, thjesht duhet punë, vullnet edhe kreativitet për të arritur. Globalization has done its job now, and so it doesn't take so much for a young Kosovar to work for a US company over there. So it's only like creativity, hard work that is needed. Jo, edhe është gjithçka shumë më e lehtë duke pas parasysh zhvillimin e teknologjisë dhe zhvillimin e madh të rrjeteve sociale, domethënë një përfshirje të madhe të trimit dhe të gjithë njerëzve në këto rrjete sociale dhe në internet përgjithsisht. And it's a little bit easier because a lot of people now use Facebook and all these social media tools, websites and so on. I think that's 75% of the battle, so to speak. The other 25% is ensuring that people can find you, to find out about you, engage you to work on a project. And one of the reasons why I come to places like Kosovo, and I've now gone to maybe 70 countries in the world and done a program with the U.S. State Department like this in eight countries, is to meet the talented people in those places and help them make connections. So if I can meet someone here in Pristina who is a really talented web or mobile application developer, and I find the right opportunity for them, I'm just going to connect them. And that helps them grow their business because people have helped me in that same way. And I think that entrepreneurs we're like a band of brothers and sisters who want to help each other and support each other. So I think that's partially my job while I'm here. Pra është gati 75% e fushbetejës në web, në internet, po 25% tjetër është që të siguroheni se tjerët që gjojnë ju, që të marrin punë e tjera. Pra unë kam qenë gati në 70 vende dhe në plot vende, diku në 8 vende, kam qenë shtetet ndryshme përmes programeve të departamentit shtetit, edhe kur shoh një njeri të talentuar, një të ri të talentuar dhe di që ka një mundësi në Shtetet e Bashkuara, atëherë me një herë i lidhi ata dhe për arsye se është kjo shpirti i ndërmarrësisë, për arsye se edhe të tjerë mua më kanë ndihmuar në vitet e hershme për të filluar kompaninë time. Pra, ne ndihemi nganjëherë si motra dhe vëllezër të braktisur, po shpirti i ndërmarrësisë do të mëson. Do të thotë se nëse gjë një të ri të talentuar nga Kosova mund të angazhoj apo jo për të punuar për të ose për ndonjë kompani në Amerikë, dhe kjo është shumë e lehtë. Po fokusohemi pak te Kosova, duke pas parasysh që është këtu, është që disa ditë në Kosovë, apo jo, ka pasur tashmë disa ligjërata, do të jetë edhe për disa ditë të tjera do të ketë aktivitete në Kosovë. A e ka parë këtë kreativitet tek trinjtë e Kosovës, se ne kemi përshtypjen që jemi të mirë në këtë aspekt, apo jo, ka disa inkubatorë, ka disa, si më thonë, edhe programe, kurse ku ofrojnë edhe trajnime, edhe ku bëhet punë e mirë dhe për zhvilluar aplikacione e çështje të tjera. Let's focus now in Kosovo, since you are in Kosovo, and you have done a little bit of presentations and you are going to do a little bit more. So what have you seen here in Kosovo? Have you seen talented people? Because we have the impression that we are good at IT, for example, and we have some incubators and some training facilities for good training that young people can get it here. So what's your impressions? What do you see here? Yeah, I think for the size of the country, there's a higher percentage of talented people from an engineering point of view and a creative point of view. Last night I did a talk at the American Corners at your library here in Pristina, and I think half the room raised their hand to say that they were software engineers or electrical engineers. That is amazing. And those were both men and women, and there's an issue all around the world with regard to gender diversity in technology. And at least what I've seen so far, that's not as much of an issue here. Maybe it is, but in my own experience, I saw a great diversity of talent here in Pristina itself. And then when I was at the hackerspace, not only do you have engineering and design talent, but there's this entrepreneurial spirit that is very obvious to me. Over the course of 2 days, we did 2 workshops where we invented 4 new business ideas that were probably $5 to $10 million plus
business ideas, like very real businesses that I expect at least one of them will be taken forward by the participants in that session. And I won't say what those ideas were because those entrepreneurs, I think, are going to work on them. Duke pasur parasysh mallësinë e vendit të Kosovës, do të mendoj që ka mjaft kreativitet edhe njerëz që janë të talentuar. Dje mbram kishim një prezantim në Kondin Amerikan në Bibliotekën Kombëtare dhe gjysma e pjesëmarrësve e ngritën dorën që janë inxhinierë softverit ose të elektrikës dhe po ashtu nga perspektiva gjinore do të ishte mjaft e mrekullueshme për shkak se kishte edhe meshkuj dhe femra, do të nuk është një çështje gjinore këtu në Kosovë sa i përket këtij profesioni. Po ashtu edhe gjatë punëtorive që i kishe në hackerspace, edhe atje kam parë një shpirt ndërmarrësisë. Edhe gjatë punëtorisë kemi prezentuar se kemi gjetur identifikuar 4 ide për të bërë biznes këtu në Kosovë që vlen me miliona për 5 deri në 10 milion. Nuk do t'i përmend ato ide për shkak se besoj që ato njerëz që kanë marrë dje dhe padje kanë marrë pjesë në punëtorim, njëri prej tyre do ta merr atë ide dhe ta zhvillon. A i bie që ka lind diçka nga ky udhtim, nga ky bashkëpunim dhe do të kemi, si më thon, zhvillim të këtyre ideve dhe bashkëpunim në këtë aspekt? Does it mean that your trip here brought some newborn ideas, that there will be some developments, there will be some cooperation? That's the idea, very much. And then also, just the hackerspace itself. We have a number of hardware engineers in our company, and we have a lot of gear. So we're going to be putting a package together of what are called microcontrollers. These are basically the components to invent new products. And we're going to ship it to the Pristina hackerspace so they can use it to build prototypes for new products. Por kjo është edhe ideja, vetëm me Pristina hackerspace, dhe ne në kompaninë tonë kemi plot mekanizma të ndryshëm që janë kontrollues të vegjël për të ndërtuar dhe prototipe tjera të materialeve ndryshme, dhe në kompaninë time do të bëjmë disa pako dhe do të dërgojmë me post këtu në Kosovë për Dhe kjo është shumë e mirë, apo jo, dhe kjo është lajm jashtëzakonisht i mirë për Kosovën, duke pas parasysh që mund të gjenerojë edhe shumë çka tjetër, apo jo. Po doni pak te marketingu, se edhe temën e kemi marketingu ose shfrytëzimi i teknologjisë moderne për marketing. Si mund bëhet kjo? A është faktikisht metoda ose mënyra më e lirë për të bërë marketing duke pas parasysh zhvillimin e internetit, teknologjisë edhe rrjeteve sociale posaçërisht? So let's talk a little bit about marketing. But is it cheap to do marketing since using the internet and also given the social media development? Sure, it can be, but when you trade, if you're not going to use money to market, you have to use time, right? So... Pra mund tjetë, po thotë lirë, mirë, po thotë nuk do të kesh edhe shumë para për të bërë një marketing të suksesshëm, por ajo që duhet ta shfrytëzosh është kohën që duhet të investosh në të. So for someone like me who knows really how to market very well on the internet, it's just I don't have to spend a lot of money to do it because I know how to do it. If I don't know how to do it, I have to hire someone who does. That's just the way that it works. Yes. You can figure it out though. This isn't rocket science. I wouldn't suggest that I'm the only one that can figure this out. I think it just takes a lot of trial and error, right? Creating great content, for a blog or your Facebook page or your Twitter account. But I go back to traditional tactics too. If I was going to open a bar here in Pristina, I'd probably want to print a bunch of flyers and have the popular, good-looking people come to the bar. And then everyone will want to come and have a good time at this new restaurant that I've opened. Corbett? Pra, thotë që unë me që e di se si funksionon interneti, nuk më nevojitin shumë para për të shfrytzuar që të bëj marketing. Pra, në qoftë se nuk e din, atëherë duhet punësosh dikën tjetër që e din atë punë dhe t'i ka shkatësitë dhe të bëj marketing. Por puna është që të krijosh një përmbajtje shumë të mirë, qoftë për blogun, qoftë për Facebookun dhe për media tjera ose për internetin. Por edhe në qoftë se kthehemi në aspektin tradicional, edhe në qoftë se do të merrja guximin dhe të hapja thotë një bar, një kafe, kafeteri këtu në Prishtinë, thotë do të shtypja fletushka dhe do të jepja njerëzve të ftoja që të vinë të shfrytëzojnë kafeterinë. Personally, I'd have you be the guest of honor to open the restaurant.
Nëse hapi një restorant këtu, ju do të jeni mysafiri We deri. would, we would broadcast live on Facebook, right? Live from the bar location. Dhe do të transmetojmë drejt për drejt nga. Po tash mos më thuaj që e kemi plan me hap me të vërtet një bar ose një restoran në Prishtinë. Nuk besoj që gjen kohë për atë punë. I don't think that you are going to open a restaurant. No, I don't. Not right now. Ja tani për tani. Shumë faleminderit që ishe në studion e programit të Mengjesit. Do të jetë edhe sa kohë në Prishtinë se i kemi kaluar limitet kohore, po. Thank you for being here in Pristina. For how long will you be in Pristina? How many more days? Till Monday. Okej. Deri Do të thonë deri të hënën do të ketë takime të tjera me studentët edhe gjithë ata që janë të interesuar sigurisht mund të gjejnë informacionet në këto rrjete sociale ku i përmendëm. Shumë faleminderit edhe një herë që ishe në studio. My pleasure. Ishte kënaqësia jone gjithashtu. Të nderuar shikues, ishte kjo biseda që zhvilluam, do ta shohim tani në vazhdim kronikën sportive që ka përgatitur Visar Duli.